Shkeljet në procesin e dhënjes së koncesionit 100 milion eurosh të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale sipas PAK ka si para tenderit por dhe mbasti. Madje skandali shkon edhe më tej, ku rezulton se në Ministrinë e Shëndetësisë nuk ka një kontratë origjinale të këtij koncesioni. Në dosjen e SPAK thuhet se në datën 8 tetor të vitit 2021 është marrë vendimi i sekuestrimit të dokumenteve të këtij investimi partner publik-privat. Oficerët e policisë gjyqësore kanë kërkuar nga institucioni dokumentet origjinale, por në datën 20 tetor në proces verbal ata kanë deklaruar se me gjithë kërkimet në arkiv nuk u gjet dokumenti origjinal, madje as anekset përkatëse. Në vend të kësaj është sekuestruar një kopje e notarizuar. Po ashtu prokurorët akuzojnë përfryrje të kostove me qëllim mashtrimin me pasoja të rënda për shtetin shqiptar. Madje ndër të tjera rezulton se në QSOT ishin pajisjet për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale për të përballuar më shumë gazetet që kërkoheshin nga spitali i QSOT, por nuk u vënë në punë. Tashmë në masën e arrestit janë pronari i koncesionit Ilir Rapaj dhe zëvendës ministri Klodian Riepaj, por nën hetim vijon të jetë ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj.